Do të vazhdojmë tani përsëri të komentojmë fotografi, por tani kemi zgjedhje. Të shohim se çfarë zgjedhim. E para apo e dyta? Cila është zgjedhja juaj? Nora? Kove të fundit, fshati. A vërdita përsëri në fshat? Bash. Ka një vjetë e gjysme që 90% kohës jam të e kalu në fshat, edhe kur ja kum nisë ma shumë mena e të ndej, e kum pa dëmin që ma ka shkaktu Prishtina. Okay, në krejt aspektet. Dëmin, për shambull, qysh në mëngjes kur zgjosh edhe hap dritaren me Airoz Banesën, s'ka ajri i mirë që futet atë. Gjithë shka, dëmë thënë, prej gjanave shëndetësore, deri tek afrimi me njerëzit që unë i kom pa shumë rallat jem shatë. Edhe unë jem të pa, këtë vitën e fundit që jem të nejtë ma shumë katon, unë kom qenë mësafir atë. Si kom njoft njerëzit, ka fmi që ka narë, nuk i kom njoft asa ta, nuk i diemrat e tyre, i kom harru ftyra, dhe më thonë të i pa shumë rallë, të shku njëherë në mujtë ose dyherë në mujtë. E kështë që unë e zgjedhe fshatin. Arkitekti? Të kujtohet konga ma mirë në pyllë se në qytetë. Ekziston kjo këngë, ma mirë në pyllë se në qytetë? Po, si se ekziston? Ma mirë në pyllë se në qytetë, na të dy o atjetër në tash për nga kujtohet, mirë. Kjo është po. Dhe qyteti, natyrisht, Prishtina tani përthani e shumë e tensionume, se kjo është qyteti Prishtinës fotografia. Unë ko marë shumë prej Prishtinës, prej natë e treje toj këtu, dhe kam jetu maherët në fshatë, në Slatinë, në Vitisë. Gjithat mirat, gjithat arriturat i kam prej Prishtinës, por nëse flasim për si qytet, tani përthani e shumë i tensionume dhe shumë problem për me jetu. Tani jetoj në periferit Prishtinës, në Veternik jam këtë pjesën, dhe tash pibje me thonu në asë në qytet, asë fshatë, po në periferit qytetit. Kështë që fshati, tash për me jetu në fshatë, do të bëkon shumë i pasër. Në fakt, për me jetu në fshatë, ose dush me majtën lopt, me punu tokën, me majtë bashën, me ushqy prej produkte që veti prodhon, ose nëse i blenë ato dhe nëse u tonë për shdo ditë, prej fshatit, në qytet, që ajo rruga, gjatësia, e rritë kostën e jetesis. Kështu që për me jetu në mënyrë ma minimale, minimaliste, është ma mirë në qytet, edhe për me rritë për fëmi, për rinim, për gjithësi, kurse jeta ma në kuptimin e shëndetit, në katon është ma mirë. Ok. Alketa, kanë të zjedhë ti? Edhe pse? E lindur në Prizren, të kaldërmat atje, duke shijua një pjesë shumë të bukur në qytet, pas ta erda në Prishtin dhe gjithashtu banoja edhe në qender, e kam kuptuar rëndësin e periferisë, sepse dhe unë bashkë me Farushin Koshi që e kemi atë fqinë në Veternik, kemi ndruar së fundi dhe në banim, tani po e sho vërtet se qëfar është shtëpia, gjelbrimi, hapsira e domosdoshme për mua dhe familjen time. Fshati, do më thonë se ajo pjesa atje në gjason dhe me fshatin, kështu që në të gjitha variantet, më mirë, më te prapsirë, më shumë gjelbrim, më te prapsirë për syrin dhe bukuri për syrin, fshatin gjithë më. Oke, doktor? Kështu rësull, prej të hanës dhejtë premte në qytetin, është të në djelë fshatin. Oke. Kështu që një kombinim. Jo, në fakt e dua shumë fshatin, unë jam i lindur dhe i rritur në fshat, Makovës është një fshat ofër Prishtinës, një 5-6 km në veri lindje, dhe shkoj shpesh, edhe tash shkoj shpesh, ndodhë që dhe pas dite, sepse është shumë ofër, ndodhë që 2-3 erë brenda ditës, ose pas dite mund të shkoj, po provoj vikendit me i kalu në fshat, tash përshka këta angazhimeve të më dhonë në që kjo kjo atë, e kam atë vështirë të rima gjatë, por shkoj erë zakoni shpesh. Adnan, kur në ndëgjën ata që janë duke jetuar në fshatë dhe gjithë kanë qeftë këthejë në fshatën, po këthejë në mëre, qa e një karini atje, cilën e zgjedhë ti? Unë e zgjedhë fshatin për arsye se unë jetojnë po dujeve në bukur. E po dujeve a fshatë? Keni bo semafora, më duke të nuk është fshatë po dujeve. Po, keni bo semafora, po nësë keni bo se dhe nevojt për semafora se shoferat e kena të mirë, dhe të fatë. Po e kemi bërë semafora për këta që përna vim për Prishtinës se s'po din me vozit.
Unë jetoj në Podujevë, Podujevën me bukur, jo pëse është vanim, po me të vërtet të epë një ngrëci të për të bukur. Na jemi venali Podujevës, partë e Podujevës me mbjami bloku, unë e kom një shtëpia dhe një kopsht, gjithmonë, po gjithmonë i blej dhe disa pulla ashtu, për mëngjes kur qona, bisedoj ka pak me to, apo kupton, ka të pi kafe, ka bile me një pulla, dhe qëfar mua abeti him e to. Po, ja kom qelë me Snapchat e me krejt pulla. Fshati është shumë i bukur, po që ka me bëqe Prishtina po në lidhet me karrierën, me punën, me parët, me krejt to. Po për ndryshe, fshati është kuptohet. Oke, fotën tjetër, zgjedhjen tjetër. O, jonja to ka, o, që një të kemë. Doktor, që është kemi me valzune këtë verë? Me distancë sociale? Këndë zgjedh, doktor? Pa. Mjë thonë të drejten, tash neve pak nga ka kalu kjo koha klubit natës, sigurisht e ndarës nga do të marim pjesë, se kemi një që familjarëve të tje. Se përthu ka kalu koha? Po tash kjo është më shumë për rinin, është për fmitet tonë, për gjeneratat e reja. Do që të pakten kjo është perceptimin në populatën e përgjithshme, se njerëzit që kanë një mosh edhe ndashta është marrë me shkune për klubet natës, sepse në fund funit nuk është asgjë, po kjo është perceptimin, unë përthem perceptimin e njerëzve. Me gjithat, tani më në fund masi u liru në dasmat, pse jo, me gjithë shef marrë pjesë në dasëm, për koincidencë djejësha në një dasëm, më martu një kushere i imi edhe pëjuraj edhe këtu fate dhe lumëturin e je. Kishe harru me valzu? Urna? Kishe harru me valzu? Me thonë drejten nuk kam ditë kur ashtë mirë, kështu që... Jo, zanatë nuk kam bërët kërë. Ta valzojnë me hopat shtetit. Qështë është da i valzim? Qënë kështu edhe kështu, e privat që i punon me këta tre mëropat të përpore. Alketa? Unë jam martuar, për dasëm nuk kam bërë, kështu që... Mere, që këmëtorin ku e kia, pja koporin edhe me njëherë, hajde. Tash mas një 20 vjetë? Këtë pas kam bo, dy që i kam ideal si loshk. Bile që tash e ki kontratën pranume, se nusës nuk pidi e të thua e ki mas djove. Tash jam të mënë. Tash jetë të mënë, këtë diplomun martes. Bile, bashkë shorti më ka propozuar për një martes të dytë dhe, oh, zëtë. Shpresoj të mos ndroj mendje, po me mu. Ka pas për nëjë kontjetë të rabë, dhe zë dhjetë ke varpune. A jemi të ftuat? Po, gjithsesi. Dëse pojmë dasëm, ose pebojmë... E nëzorëm një dasëm. Ose pebojmë një kombinim me shku pak në klub natës, pak me undi pak më tri se që jemi. Nështë ta dhe jemi tri, po pak më tri. Dasëmat janë të mira, ka tradita, ka aj tupani aty, ka një farë vlerë të tjerë zakonshme, nusja me dhëndrin. Unë mendoj që në dasën vetëm nusja me dhëndrin nuk e shiojnë momentin e tyre që do duhet të shiojnë. Se dip se unë nuk jam martu dhe, kunde, unë jam martu, por vërte, e di, kam qenë të dasë majote, kam qenë të dasë majote, por ne të garantoj që jemi knaqët më shumë se sa vetë ti. Kështu që ne kemi e kalu shumë mirë. Ne që kështu kështu për veti këtë për veti. Derin maksimum. Farush. Dasmat edhe eksperienca profesional, muzika në fakt. Si 17 vjeqarë, këm fillu me këndu në dasma. Dhe lidhët, jam rritën edhe tash e tuti prej atëherë, mos jam nalë gjithë do sezon. A ka mundësi të hedhim votë? Ju lutëm, Astrid, a mund të marrim publikun votoni kush është për dasëm edhe kush është për klubin e natës? Kush është për dasëm, që e një dorën? Një, dy, të gjithë jeni për dasëm? Kush është për klabet? A, letë për klabet. Kush është për klabet? Kush jam e klabet, për jam për klabet. Po dhe pëdojmë me thymë. A, ke e kanë me shërë këto, se familja t'je i shohë. Toqi i Katerea, ndarë së më shkojnë e bojnë dhemin si futbolerat. Tani krypnotës të hinë karate. Oke, po pajtohëm. Do me thëmë pjesa e parë, me fillu ndasëm me përfundu klapnotës. Nora? A, bon për të dyat. Po, pëse jo, kush për të nalë? Kështu që one i du dasmat shumë, më pëlqen mënyra se si organizohen të na. Për ima i kemi shumë veçanta me i pa dasmat të tira në përbot që shbohen, dhe më pëlqen kur shkoj me një dasëm me valzunën stop, me pas edhe kësëlloj muzika, shë dhe ato bën për dasëm bën. Kështu që jam edhe për klub natës, më ka marrë shumë mali për me shiju një natës i këtu një herë me shoqëri që shdilëshim, para një vjetë Afer e kemi kismet, veç edhe pak durim. Veç edhe dy javë. Edhe dy javë. Veç edhe dy javë. Adnan? Unë jem shumë i lidhën me dasma edhe ashtu shkoj me punën dasëm. Edhe dasma është tashe 13 vite më ka bo punë, si farushi që ta. Dasmën e kom gjithë shka, dhe më thonë, shkoj gjdo skenë dalë, po kur dalën skenë në dasëm është knatësia me modën botë edhe nuk mundet kërkush më ta përshkru përve se njerëzit që shkojnë për dasma, muzikantat, këngtarët, artistet, ne shkoj me pikë humorit normal.
dasht më shumë perfekt, po edhe klubi Natës, po, te na hala, po mendoj se kemi më rri kulturën që shkojmë në klub Natës, hala, po mdo këtë jenë të shku, hajte shof dikën e hajtë, a më guptan, klubi Natës është me shku mu relaksu, me lëshu vetën në lërë, a më guptan, e po mdo këtë nuk po di mu sielu në klub Natës, si shqiptar, dvarfën, mas luftet anë i qashtu, shkën klub Natës e mu nohu me shfridru shumë sene, po klubi Natës është diçka e bukur, për tru nëse dyn me shku në klub Natës, me lëshu që është ashtë në lërë, është te për mirë, dashtë me ashtë familjare, dashtë me sheni biqë se ke po që na 15 vjetë, e i ka ndalë musteqet e i full, hala, qëshia i mirë, vëtën, dashtë me akatë vetën, definitivisht po. Po, ka moment u tojnë me prej Amerike, prej Kanade. Pa, qëshia më rëknaqe shumë dashtë, më knaqe shumë. Si do mësurimet, bakshishet e këto, më zbën hajgare. Qëshia atë pjesa më e mirë. Qa kishim qenë një popull, ka që dashamirës për dasma? Shumë. Që doktori për shembull dorsën pore nuk qet këtë aspirina, kapetin, qet infuziona. Po vetë kit një infuzion të ja shkruam. Është tani ti që po ka shkëndar për goje për dorsën. Faleminderit juve për këto komente.